Do të ecim së bashku me Maqedoninë e Veriut dhe me Kosovën për të krijuar një pikë të re atraksioni, qoftë për shkencëtarët, qoftë për të dashuruarit e natyrës, por edhe për turizmin e qëndrueshëm, i cili do të jetë në fakt një tjetër objektiv i kësaj pune të përbashkët trepalqe. Për një territor shumë të gjerë që shkon mbi 240.000 hektar në të tre vendet, do të kemi në mbështetje, siç na është konfirmuar në të gjitha bashkëpunimet tona UNEP-i, që është programi për mjedisin i Kombeve të Bashkuara dhe i Fondit Global për Mjedisin, GJEF. Kemi krijuar një nga zonat më të mëdha në Evropë, që është e mbrojtur dhe ndërkufitar, por këtu fillojnë sfidat. Ideja nuk është të krijojmë muzeu nga natyrore, por të krijojmë një plan për zhvillimin e qëndrueshëm ku gjithë qytetarët tonë do të kenë përparësia dhe zhvillim të duhur. Parku i Sharrit në Kosovë, pjesa e parkut të Korabit dhe të Malit Sharr në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe pjesa e parkut Korab Koritnik në Republikën e Shqipërisë të ketë planifikim, menaxhim të përbashkët. Është jashtëzakonisht e rëndësishme që pa arrim që me hapa të shpejt të mbrojmë natyrën, të mirëmi vesh që të mbrojmë natyrën dhe të bëjmë një zhvillim të përbashkët të organizuar të qëndrueshëm për gjithë zonën.